Territorin shqiptar për ditën e hënë, parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm, po thuaj se në të gjithë territorin, parashikohet të ketë vranësira kalimtare. Si pas parashikimeve, temperatura maksimale do tjetë 29 gradë Celsius, ndërsa temperatura minimale parashikohet të jetë 12 gradë Celsius. Era do të fryjë me një shpejtësim mesatare, 1 deri në 7 metër për sekond, në drejtimin veriperëndimor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 4 ballë. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë: Shkodër 15 deri 24 gradë Celsius, Kukës 12 deri 21 gradë Celsius, Peshkopi 16 deri 24 gradë Celsius, Tiranë 17 deri 26 gradë Celsius, Durrës 18 deri 23 gradë Celsius, Kavaj 18 deri 23 gradë Celsius, Elbasan 16 deri 27 gradë Celsius, Berat 17 deri 26 gradë Celsius, Korçë 12 deri 22 gradë Celsius, Vlorë 19 deri 27 gradë Celsius, Gjirokastër 16 deri 26 gradë Celsius, Sarandë 18 deri 29 gradë Celsius.